Shikojse ABC News, ju përshëndes të gjithëve. Unë jam Fabiola Hoxha, ky është Newsar. Nisim njëherë me lajme. Disa viruse janë në qarkullim në vendin tonë duke rënduar situatën epidemiologjike. Mjekët e QSUT-s thonë se fluksi i pacientëve që paraqiten me shqetësim në spitalin infektiv është rritur me rreth 80 persona në ditë, 5 deri në 6, ndër të cilët shtrohen për shkak të komplikacioneve. Dominues mbetet virusi i gripit. Çdo ditë në spitalin infektiv paraqiten rreth 80 qytetar, të cilët kanë simptoma të virozave të stinës, gripit, por edhe të COVID-19. Megjithatë, numri këto dy ditët e fundit është rritur ndjeshëm, pasi ka shkuar edhe në 100 qytetar. Në vendin tonë po mbizotron gripi, pasuar nga virozat e stinës, e moral ka edhe raste me COVID-19. Mjeku infeksionist Gentian Stroni thot për ABC News se pritet që numri të sëmurëve të shtohet në ditët në vijim, ndërsa tregon edhe simptomat më të shpeshta. Është në një periudhë dimri ku ne presim që të jetë e tillë, presim që numri i tyre të rritet, sepse është karakteristike e kësaj stine. Faqet e para të simptomave do ketë hum të zënë, do ketë ndoshta skuqje sysh, dhimbje koke, më mbrapa kjo kalon në dhimbje fyti dhe skuqje të fytit, dhe me një koll të thatë ku më mbrapa akoma kemi një kalim në rrugët e poshtme respiratore, e cila do të shoqërohet edhe me një koll me produksion. Një numër i lartë qytetarësh po neglizhojnë vizitën tek mjeku i familjes, duke ju drejtuar spitaleve, edhe nëse simptomatika nuk është serioze. Stroni tregon se kur duhet të paraqitemi në urgjencë. Praktikisht spitalit nuk do duhet ti drejtohen pa vajtur të mjeku i familjes. Unë do thosha që rastet që ka nevoj për hospitalizim janë ato rastet të cilat kanë kaluar një pjesë të mirë të këtyre simptomave që ne thamë, pra mund të shkojë deri në 7 ditë, 5 deri në 7 ditë, dhe situatat janë më të vështira për këtë pacient. Ku të vështirë, unë do thosha që ky pacient do ketë vështirësinë në frymarrje. Edhe në spitalin Shefqet Ndroshi, çdo ditë paraqiten qytetarë me gjendje të rënduar nga komplikacionet që shkakton gripi në rrugët e frymarrjes. Nga 40 pacientë që vizitohen, 12 deri në 15 prej tyre kanë pasur nevojë për shtrim në spital për trajtim më të zgjatur nën kujdes mjekësor. Ndërsa në pediatrinë e QSUT-s paraqiten rreth 400 fëmijë në ditë me shqetësime të ndryshme nga virozat, mjekët e këtij shërbimi thonë se jo të gjitha rastet janë për në këtë spital dhe mund të trajtohen në qendrat shëndetësore. Qarkullimi i disa virozave njëkohësisht ka shtuar fluksin e fëmijëve në urgjencën e pediatrisë në qendrën spitalore universitare Nën Tereza në Tiranë. Mesatarisht rreth 400 pacientë vegjël çdo ditë kërkojnë ndihmën e mjekëve në këtë shërbim. Më agresiv sipas pediatrëve po shfaqet gripi, por nuk mungojnë as të prekurit nga COVID apo virusi respirator sincencial, ky i fundit kryesisht tek moshat 9-2 vjeç. Më shumë të janë problemet respiratore, kemi të probleme gastrointestinale, format e prekjes, infekcionet virale që përfshin edhe RSV-n, edhe influencën, ADV, por në, sigurisht që nuk duhet të nënvlerësojmë, kemi edhe prezencë edhe infekcionesh variantës subomikron ose variante COVID-it, por që duhet theksohet, agravimi të gjendjes klinike, më problematike janë me është influenca. Shfaqet me temperaturë dhe kjo është individuale, nuk mund të thuash se shfaqet këtë gjithë me temperaturë të lartë, me kollë, kryesisht e në çrregullimet të sistemit të frymarrjes. Ka dhe raste ku kemi çrregullime të aparatit gastrointestinal, domethënë që vinë me diare të vjella apo të dyja bashkë. Megjithë këtë, mjekët thonë se më shumë se gjysma e fëmijëve që paraqiten në këtë shërbim nuk janë raste urgjente dhe mund të trajtohen në qendrat shëndetësore. Taman urgjenca janë një pjesë shumë e vogël, do të thonë që po të themi përqindje jo më shumë se 10% të cilat ne i hospitalizojmë. Dhe me një gjendje mesatare mund të themi 25-30% të tjerë që normalisht marrin një trajtim në urgjencë. Pjesa tjetër janë pak a shumë ambulator. Pediatrit i bëjnë thirrje prindërve të komunikojnë me mjekun nëse vërejnë se diçka me fëmijën e tyre nuk po shkon si duhet. Ka koll, ka temperatur, unë do t'i rekomandoj që të bëj vizitën pa humbur kohë, vizitën e më rutin, normal, vizitën e parë, gjithmonë duhet bëhet pranë mjekut familjes. Fillimi i vitit ka shtuar numrin e të sëmurëve,
por si pas mjekve nuk kemi të bëjmë me një situatë pas zakont. Ata thonë se është sezon normal gripi dhe virozash, që specialistët parashikojnë të arri piku në fund të janarit. Brenda Foltores nuk mendojnë të gjithë njësoj për bashkë. Ndryshe nga Luciano Boci, Flamur Noga i mbyll atë idenë e bashkëpunimit për bashkuar Partinë Demokratike. Por nga selia e Partisë Demokratike, qendrestari i Berishës u komentua me ironi. Edvin Kulluri i quajti opozitarët e rrugicave dhe u kërkoi të ndahen nga non grata nëse duan bashkimin e Partisë Demokratike. Pas izolimit të Berishës, Lulzim Basha po përçan grupin e Foltores. Ndërsa nën kryetari këti grupimi, Luciano Boci, i la një gjysë më dere të hapur Lulzim Bashës, numri 2 i Foltores e mbydhja të në mënyrë kategorike. Njësoj si Berisha me të njëjtat fjalë, Noka e përjashtoi Bashën nga mundësia për të qenë në çatin e federatës që opozitarët po përpiqen të bëjnë. Kur të flasim për çështën e qeverisë dhe për marionetat e saj, apo ushtarët e saj, mund përfshim Bravën. Brava për ne dhe Ali Basha nuk është opozit. Si çaleatët e vegjël u kërkojnë, Noka konfirmoi se vazhdojnë përpjekjet që forcat opozitare të bëjnë bashk dhe ata janë duke hartuar një platformë se si mund të shkohet drejt këtij bashkimi. Në kontaktin e parë që kemi patur, është diskutuar dhe është lënë që të hartohet një platformë për të konceptuar, domethënë për të draftuar idenë e bashkimit. Dhe jemi në përpjekje të vazhdueshme për të bashkuar opozitën. Ideja e bashkimit ndërkohë po kthehet në një arsye për të ndarë edhe më shumë me sa duket grupimet e Partisë Demokratike. Sekretari për marrëdhëniet me publikun në Podon e Bashës, Edvin Kulluri, reagoi me ironi për Nokën, duke i kërkuar që të ndahet nga Sali Berisha. Këta që sot pretendojnë bashkim të opozitës janë shkaku i përçarjes së saj. E vetmi rrugë që kanë opozitarët e rrugicave për të bashkëpunuar me Partinë Demokratike është të mbajnë qëndrim të qartë për personat e shpallur non grata, duke u ndarë përfundimisht nga ta. Kjo kërkon njerëz të lirë dhe me dinjitet. Aleatët e vegjël të PD-s, pavarësisht dështimit të idesë së federatës nëntorin e shkuar kur e prezantuan për herë të parë, ata këmbgulin sërish për këtë bashkim. Por ndarja e Bashës me Foltoren duket e thellë, të paktën deri më tani. Lulzim Basha pritet të thyej heshtjen sot dhe të flasë për një sër çështjesh në një konferencë me gazetarët. Më rëndësishme reforma zgjedhore që siç ka paralajmëruar Rama mund të kryhet edhe pa opozitën. Por nga Partia Demokratike, sekretari për çështjen zgjedhore Rezart Kthupi thotë se ata do të japin votat për reformën nëse arrihet konsensusi brenda marsit. Rezert Kthupi, sekretari i reformës zgjedhore në Partinë Demokratike, ka një përgjigje për majorancën lidhur me afatin për reformën zgjedhore dhe 84 votat e nevojshme që do të duan për ta miratuar atë. Në një intervistë në ABC News, ai tha se nuk po bëhen pengesë për reformën zgjedhore. Sipas Kthupit, nëse do të ekzistojë vullneti i palëve, komisioni mund të prodhojë një draft me konsensus deri në mars, ndërsa PD do t'i bashkojë votat me majorancën për një reform që u vlen të dyja partive. Vullneti i Partisë Demokratike është që kjo reform të miratohet. Dhe fakti është që Komisioni Partizan shkon në kuvend me një draft të dakordsuar përpara. Mendoni se do të arrihet ky draft brenda marsit? Po ky draft nuk ka domosdoshmërisht nevojën ose domosdoshmërinë që të miratohet nga komisioni. Ky draft mund të miratohet dhe me vullnetin e partive politike pa që nevojat kalojnë fare në komision. Nëse ne diskutojmë dhe arrim një draft, Partia Demokratike është e gatshme të votojë çdo draft të bashkërenduar me majorancën. Pra, bashkoni votat dhe të arrini 84 vota. Absolutisht po. Reforma zgjedhore është një nga prioritetet kryesore, sepse nëse duam që të kemi një rotacion pushteti, nëse duam të kemi një qeverisje më të mirë, duhet që të korrigjohet ajo që është problemi kryesor në Shqipëri, që është votimi. Sipas Kthupit, kjo do të arrihet pa kërkuar asgjë në kombim, pasi ka ikur koha e kompromiseve. Kjo praktika që më jep që të t'jap diçka nuk mund të vazhdojmë. Nëse duam ndërtojmë një shtet që ka ligjet mira, ligjet nuk mund të bëhen për interesat caktuar të një partie politike. Ligjet do të jenë interes qytetarëve. Këto kushte ne bëjmë propozime dhe diskutojmë lidhur me këto propozime. Por asnjë nga propozimet nuk është kusht pezullues. Ne vlerësojmë që shumë e rëndësishme që listat e hapura të jenë krejtësisht hapura. Por nuk do të thotë që ky është, nëse nuk do të bëhen listat krejtësisht hapura, Partia Demokratike do të nuk jap votat. Kjo është pjesë e diskutimeve.
por nuk ka kushte mohuese, që do tot, nëse ju nuk kaloni këtë ligj, ne nuk ju kalim këtë ligj, nuk mund të funksionojë kështu. Në nëntor 2023, PD ka paraqitur tre propozimet e saj për sistem proporcional kombëtar, lista të hapura dhe votë elektronike të diasporës. Irida Tabaku replikon me kryeministrin Rama duke thënë se një reformë zgjedhore pa konsensus të gjerë do të dëmptoj integrimin, ajo kërkoi kryetarjes së kuvendit të nisë një dialog me krerët e grupeve parlamentare për të tejkaluar krizën. Opozita vijon bojkotin e organeve të kuvendit, por në konferencën e kryetarëve dërgoi këtë të hënë Irida Tabaku. Për të kujtuar Edi Ramës se reforma zgjedhore duhet të miratohet me konsensus dhe jo me vota individuale. Të bësh ndryshime të njëanshme, që ashtu siç thot Progres Raporti, ashtu siç thot Roadmap-i, duhet patjetër që të jenë konsensuale, ti vetëm i hedh benzinë zjarrit. Unë nuk di që votat shiten e blihen. Unë nuk di që votat gjenden edhe në treg. Nuk di as që votat i fal dikush. Votat vijnë nga një debat me opozitën. Qofse duan që zgjedhjet të kenë një njollë ashtu siç e kishin edhe zgjedhjet e 2021-shit, për ndryshimet njëanshme le të vazhdojnë. Pastaj mos flasim për procesin e integrimit që e kemi prioritet. Por të tejkaluar krizën parlamentare, Tabaku në cilësinë e kryetares së Komisionit të Integrimit i ka kërkuar kryetares së kuvendit të nisin negociat me Gezmend Bardhin dhe Bletert Çuçin. I kërkova kryetares kuvendit, ashtu si thot Progres Raporti, të marrë me njëherë takimet zyrtare formale me kryetarët e grupeve për të zgjidhur ngërçin, dhe i kërkova kryetares së kuvendit që duhet patjetër që të dalim për te asaj aurës momentale të pushtetit dhe ta shikojmë këtë çështje edhe për procesin e integrimit, po edhe për funksionimin normal të parlamentit. Konferenca e kryetarëve miratoi udhërfyesin për Bashkimin Evropian, ku kuvendi merr përsipër të miratojë brenda këtij viti reformën zgjedhore. E po ashtu të zgjedh një avokat të ri populli. Ky angazhim i socialistëve kërkon dakordsi, qoftë edhe të pjesshme nga disa opozitar, për të siguruar 84 vota. Dallëndyshe, Bici refuzon mandatin e deputetes në vendin e Lën Bosh në kuvend nga Arben Ametaj, përmes një shkresa jo ka njoftuar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve se nuk do të marrë këtë mandat dhe do të vazhdoj të mbaj detyrën e drejtuese së kadastres. ABC News ka mësuar se juristi Plaren Dreca, që ka radhën në listën shumë emërore, do të marrë mandatin e deputetit. Mirë, jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë. Vijoj me lajmet, zbulohen detajet e reja për aktivitetin kriminal të grupit shqiptar me bazë në Antwerp të Belgjikës, të cilët akuzohen për trafik armësh dhe droge nga Amerika Latine. Shqiptari Fatos Markaj, sipas autoriteteve belge, drejtonte bandën me 12 shqiptar të arrestuar. 51 vjeçari është pronar një kafeneje që shërbente si bazë për trafikun. Fatos Markaj, 51 vjeç, është cilësuar nga autoritetet belge si një nga drejtuesit e grupit shqiptar që u gëndit në Antwerp të mërkurën. 51 vjeçari rezulton të jetë pronari një lokali në një lagje të Antwerpit. Pikërisht në këtë biznes, sipas policisë belge, mblidheshin edhe antarët e bandës për të bërë pazaret e tyre për trafikimin e armëve dhe drogës. Frika pas zbërthimeve të aplikacioneve SkyCC dhe EncroChat i ka shtyrë shqiptarët që të tregoheshin të kujdesshëm dhe ishin porositur të mos bëni në celular as një bised. Me gjitha të, policia belge arriti të zbërthej grupin kriminal duke përdorur të infiltruar, por edhe me përgjime ambientale. Kryesisht, si që rezulton nga hetimet, antarët e bandës janë rezervuar të komunikojnë me telefona, por duke u takuar në kafenen e shqiptarit në Antwerp për të shmangur ndjekjes nga policia. Lokali i shqiptarit ishte një nga 19 vendet ku policia bastisi mëngjesin e të mërkurës, ndërsa kontrole u kryen edhe një pizzeri që ishte në pronësi të Fatos Markajt, i cili rezulton të jeti certifikuar edhe si trajner futbolli në Antwerp. Të mërkurën në pranga ran 18 persona, 12 prej të cilve ishin shtetas shqiptar, ndërsa në aksion u përfshin mbi 270 efektiv të policisë belge. Hetimi filloi në vitin 2022, ku autoritetet belge fillimisht kishin 6 të dyshuar për trafikimin e armëve, ndërsa më pas u zbulua se ky grup ishte përgjegjës për trafikimin e qindra kilogram kokainë nga Amerika Latine në drejtim të portit të Antwerpit.
Avokati shqiptarit që vrau Kunaci në Greqi thot se 50 vjeçari do të ndiqte në rrugë ligjore abuzimin me minorenën para se të mësonte që abuzuesi ishte një pjesëtar i familjes. Minorenja sipas rrëfimit të avokatit shantazhoi prej 4 vitesh shpejtim me foto dhe video intime. Vetëm 24 orë para krimit të rënd, Fatmir Talelari së bashku me vajzën e tij 18 vjeçare kishin shkuar të avokati për të ngritur një padi kundër përdhunuesit. Mbrojtësi ligjor i familjes Mihalis Vasilikos, në një intervistë për mediat greke, sqaroi se deri atëherë 50 vjeçari nuk ishte në dieni, se personi që kishte abuzuar me vajzën ishte kunati i tij, Erjon Pelivani. Baba i është njoftuar në orët e para të SN-s pas një bisede të gjatë me vajzën e tij. Ai u informua për përdhunimet dhe shantazhet. Mirë po vajza nuk e zbuloi emrin. Ata erdhën po atë ditë në zyrën time për diskutuar për masat që do të marrim. Do me thënë po bëheshin gati për të ngritur një padi. Në thjesht ishtim në pritje që vajza të na tregonte se kush ishte personi. Klienti im e mësoj në orët e para të së martës pas presionit të vazhdueshëm ndaj vajzës së tij. Avokati tregoi se 33 vjeçari e përdhunonte vajzën në shtëpinë e tyre kur prindrit ishin në punë. Abuzimi seksual sipas rrëfimit të vajzës kishte nisur në moshën 12 vjeçare, ndërsa në banesë ndodhej edhe vëllai i saj. 33 vjeçari kishte akses të lirë në shtëpi. Përdhunimet kanë ndodhur brenda në banesën e familjes. Në fakt në momentin që ai po abuzonte me të miturën, në shtëpi ndodhej edhe vëllai i vogël i vajzës, i cili në atë kohë ishte 4 vjeç. Kunati kishte akses të lirë dhe prindrit ishin në punë, pa dyshim që ai vëzhgonte kur ata largoheshin nga shtëpia. Sipas avokatit të 50 vjeçarit Talelari, shantazhet e të riut ndaj vajzës me foto e video intime filluan në moshën 14 vjeçare, pasi ajo i kishte thënë se do të tregonte nëse ai do të vazhdonte abuzimin. Policia dhe hetuesit në Greqi kanë zbardhur vrasin në një bosi të kazinove në Maqedoninë e Veriut në korrik të vitit të shkuar, sipas tyre Orhan Bajrami u ekzekutua nga Gani Tusha tashmë në Burg në Shkup për një tjetër krim. Autoritetet greke kanë zbardhur vrasjen e Orhan Bajramit, një biznesmen shqiptar të kazinove dhe pijeve alkolike në Shkup të Maqedonisë së Veriut dhe plagosjen e mikut të tij. Ngjarje kjo që ndodhi në korrik të vitit të kaluar në Halkidiki. Referuar autoriteteve helene, autori i ngjarjes së rëndë është Gani Tusha, alias Marku, shqiptari Maqedonisë së Veriut, ndërsa në kërkim janë shpallur edhe dy bashkëpunëtorë të tij, po ashtu shqiptar. Policia arriti të identifikojë si autor 32 vjeçarin pas analizave të specializuara të ADN-s. Policia kishte sekuestruar nga vendngjarja armën e krimit, një paldoreza, syzet e errta dhe kapucin që ekzekutori mbante për të mos u identifikuar. Ato u analizuan me metodën e ADN-s dhe gjetjet e lëndëve organike në to janë pas një dyshim të autorit të dyshuar, Gani Tusha. Policia greke thot se Tusha mbahet në një burg të Shkupit, pasi akuzohet se ka vrarë dy antar të një organizate rivale, marsin e kaluar. Ai u arrestua fill mbas ekzekutimit të Bajramit në Kalkidiki, por deri tani nuk ishte akuzuar për këtë krim. Ndaj tij u lëshua urdhër arresti dhe kërkesë për ekstradim. Më 15 korrik, Tusha dhe bashkëpunëtorët e tij kanë qelluar me një pistolet Zastava 39 vjeçarin, teksa ishte i ulur në oborrin e vilës, që kishin marrë me qira për pushime. Ai u qellua me 9 plumba, dhe pista e hetimit është larja e hesapeve mes dy bandave rivale në Shkup. Një ngjarje rënd ka tronditur Maqedoninë e Veriut, një 30 vjeçar është arrestuar në ndyshime se ka rrahur vajzën e tij vetëm 2 vjeçe dhe përpasoi ndërroi jetë pas 22 ditësh trajtim në spital. Referuar mediave vendase, emitura dyshohet se u dhunua fizikisht nga babai i saj. Babai dyshohet se më 18 dhjetor në shtëpinë e familjes në Korçov i ka shkaktuar lëndime të rënda në trup vajzës së tij 2 vjeçare, e cila është dërguar për trajtim mjekësor në spitalin e përgjithshëm në Korçov. Ai u dërgua më pas në qendrën klinike në Shkup, ku më datë 8 janar ka ndërruar jetë, thuhet në njoftimin e policisë. Miratohet ligji për turizmin i cili synon formalizimin e strukturave akomoduese. Ministri i Turizmit deklaroi se ndryshimet ishin të domosdoshme në një moment të bumit turistik, se shpejt do të publikohet një metodologji e re që do të ndiqet për taksimin e strukturave akomoduese sipas sezoneve.
Qeveria ka miratuar ndryshimet në ligjin për turizmin të cilat parashikojnë formalizim të këtij sektori. Ministra e Turizmit, Mirela Kumbaro, tha se ligji i ri vjen si një nevojë në një moment që turizmi po transformohet në një sektor të rëndësishëm të ekonomisë. Është një mekanizëm i domosdoshëm edhe për formalizimin e tregut të turizmit. Rritja e kërkesës ka ecur më shpejt se sa oferta, kështu që oferta turistike, siç e dim, shpeshherë përgjigjet me formula të pa formalizuara në dispozita ligjore. Gjë që e zgjidhim tashmë me kategoritë e reja të cilat kemi parashikuar në ligjin që sapo miratuam sot. Ministri i Financave Ervin Mete deklaroi se në ligj do të ketë edhe disa ndryshime të rëndësishme fiskale për strukturat akomoduese sipas sezoneve të caktuara. Ministria e Financave pritet të publikojë në vijim disa sqarime lidhur me përgjegjësitë e qiradhënësve në këtë sektor. Ndryshon me ligjin e sotëm, është vendosja e një dispozite sipas të cilit për operatorët turistik, do të përcaktohet metodologji të shfrytëzimit të kapaciteteve sipas sektorëve, të cilat pastaj do të jetë metodologji referuese edhe për taksimin e operatorëve në mënyrë që të ketë një deklarim sa më të drejtë të shfrytëzimit të kapaciteteve të operatorëve turistik. Ligji i ri për turizmin pritet të sjellë ndryshime të rëndësishme në koncepte në raport me ligjin e vitit 2015. Drafti i hedhur për konsultim vjeshtën e vitit të kaluar parashikonte që çdo sipërmarrës që ushtron veprimtarisë i struktura akomoduese duhet që brenda 30 ditëve nga regjistrimi në QKR të paraqitet pranë ministrisë për pajisjen me certifikat kategorizimi, ndërsa ishin shtuar dhe disa struktura akomoduese që përfshihen në taksim, si apartamentet apo dhomat që përdoren për të pritur turistë. Operatorët turistik në Lezhë mendojnë se liberalizimi i vizave në Kosovë nuk do të ketë ndikim në turizmin e kësaj zone. Ata thonë se kanë vite që konkurrojnë me çmimin dhe cilësinë, dy arsye që sipas tyre shtetasit nga Kosova nuk do ta braktisin Shqipërinë pavarësisht se tashmë janë të lirë të udhëtojnë kudo. Pushuesit nga Kosova janë vizitorët kryesor në plazhet e Lezhës për gjatë verës. Por a do t'i qëndrojnë ata besnik Shqipëris tashmë që kanë mundësi të lëvizin pa kufizim kudo, operatorët turistik shprehen se liberalizimi vizave nuk do të ndikojë në turizm. Nuk mendoj që impakti ka me qenë në përmasa të mlaja, pasi pjesa ma male e shtetasëve kosovarë janë banorë shëndinit, pasi pjesa ma male kanë ble banesat e tyre dhe dytërimisht do jenë pjesë e sezonit turistik. Tonin Uldedaj thot se çmimet dhe shërbimi janë arsyet që Lezhë do të vijojë të frekuentohet nga pushuesit, qoftë ata kosovar apo të huaj. Konkurenca e çmimit është arsyeja kryesore për të cilën Bregdeti i Shëngjinit ka marrë për masa të mëdha, pasi paketat turistike në Shëngjin janë shumë më të lira në gjithë rajonin tonë. Dhe kjo e ka bërë këtë që të gjithë pushuesit të hedhin syt drejt Bregdetit Shëngjinit. Ermal Pacaj, nën kryetari i bashkisë, tregon se po punohet për identifikimin e tregjeve të reja, si nga vendet e lindjes, por edhe ato të perëndimit. Në Lezhë nuk kemi të bëjmë me një turizëm vetëm një turizëm kombëtar, në fakt ajo që ka ofrohet në Lezhë është shumë më tepër. Në Bregdeti jon, agroturizmet tona janë të konkurrueshme në nivel kombëtar dhe ndërkombëtar. Sezoni i ri është muaj i larg, por prenotimet në hotelet e Lezhës kanë nisur, ndërsa çmimet sipas operatorëve turistik janë në të njëjtat nivele si një vit më parë. Mirë, vjoj me lajmet, mësuesit në Shqipëri do t'i nështrohen për herë të parë një testimin ndërkombëtar për njohurit dhe aftësit e tyre. Mësuesit do t'futen në provim. Testi do t'jetë ndërkombëtar dhe do t'mas njohurit e arsimtarve në shkollat tona. Njëkohësisht do t'i krahasoj ato me mësuesit në vendet europiane. Bëhet fjalë për vlerësimin për mësimdhënien TALIS, ku Shqipëria merr pjesë për herë të parë. Ne jemi duke punuar dhe në muajin prill të këtij viti do të realizohet ky vlerësim ndërkombëtar, pra TALIS 2024, ku për herë të parë do të kemi dhe një vlerësim për mësuesit. Ministri i Arsimit tregoi se përgatitjet kanë nisur gjatë analizës së maturës shtetërore, ku foli edhe për PISA 2022.
Rezultatet e programit që vlerësoj një rritë e 15 vjeçarve në matematik, ledzim dhe shkencë, ku Shqipria ra me 15 vende krahasuar me 2018-ën. Sipas ministras, një plan ambicioz është hartuar për të përmirësuar rezultatet e nxënësve e do të nisë zbatimin nga ky muaj. E para ishte modernizimi i kornizës kurrikulare, e dyta është programi kombëtar për zhvillimin profesional të mësuesve, të cilën ne tashmë e kemi projektuar, do ta shpallim brenda muajit janar, një program kombëtar i cili fokusohet në zhvillimin profesional, në trajnimin e vazhdueshëm të mësuesve, duke filluar me mësuesit e matematikës, shkencave, gjuhës shqipe dhe të teknologjisë dhe informacionit. Sa i përket maturës shtetërore, ministria tha se do të forcohen masat për administrimin e procesit. Kalueshmëria në këtë provim vitin e shkuar ishte 99%, ndërsa rezultatet më të larta u arritën në gjuhë shqipe dhe letërsi, më të ultat në matematikë. Është pralajmëruar nga qeveria, 22 nëntor i shtohet kalendarit të festave zyrtare në Shqipëri. Qeveria ka miratuar vendimin duke shpallur fest kombëtare ditën e alfabetit të gjuhës shqipe. 22 nëntori ka simbolik të veçantë dhe specifikon momentin më të madh unifikues të shqiptarëve. Kjo fest kombëtare u propozua prej kryeministit Edi Rama në samitin e diasporës në nëntor të vitit të shkuar. Ron DeSantis dhe Nikki Haley zhvilluan një tjetër debat të nxehtë në garën prezidenciale brenda kampit republikan, ata shkombynë replika për çështje të ndryshme. Guvernatori Floridas Ron DeSantis dhe ish ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në OKB, Nikki Haley, kanë zhvilluar një tjetër debat të nxehtë që u përshkallëzua deri në ofendime, teksa të dy garojnë për të siguruar një vend në zgjedhjet prezidenciale. Edhe këtë herë Donald Trump, kryesuesi në garë për nominimin e Partisë Republikane këtë vit, zgjolli të mos merrte pjesë. DeSantis dhe Haley e quajtën njëri tjetrin gënjeshtar, teksa shfaqën mendimet e tyre të ndryshme mbi çështjet që variojnë nga politika jashtme e deri tek aborti. Ne nuk kemi nevojë për një politikan tjetër të pandershëm, që thjesht ju a thot atë që ai mendon, se dëshironi të dëgjoni, vetëm për të marrë votat tuaja, e më pas, kur të marrë detyrën, mos të plotësoj asnjë nga premtimet. Je shumë e dëshpëruar, ju jeni kaq të dëshpëruar. Ai ka ndërruar politikat e tij disa herë, por sa herë ai gënjen, ne nuk kemi më nevojë për këtë kaos. Ne kemi nevojë për dikoj që do të jetë një udhëheqës i ribrezash, që do të kthejë mendjen në Amerikë. Të dy rivalët po sulmojnë gjithnjë e më shumë njëri tjetrin përpara zgjedhjeve të para paraprake të SNH-s në Iowa. Sipas një sondazhi të Reuters, ish presidenti ka mbështetjen e 49% të republikanëve, shumë për para Haley, e cila është në vendin e dytë me 12%. Shkrumbohet në Rusi një fabrikë që prodhonte veshje ushtarake dhe antiplumb. Pronari i fabrikës që ndodhet pranë Moskës është një nga sipërmarrësit rusë të sankcionuar nga Perëndimi. Shkrumbohet fabrika ruse që prodhonte veshje ushtarake dhe antiplumba për forcat ushtarake. Zjarri masiv shpërtheu pranë Moskës duke shkatëruar një tjetër fabrikë thelbësore të Vladimir Putin. Flakët u përhapën me shpejtësi në orët e para të së njëjtës në Entuziastov Avenue, teksa ka raportime edhe për viktima. Autoritetet vendase po hetojnë nëse zjarri është shkaktuar nga një akt sabotimi apo zjarrvënie qëllimshme. Ka dyshime se në këtë ngjarje ka gisht Ukraina. Më shumë se 100 zjarfikës janë të angazhuar për të vënë flakët nën kontroll. Pronari i fabrikës Gavari Group është një prej të sankcionuarve nga Perëndimi pas nisjes së luftës në Ukrainë. Ngjarje të tillë në fabrikat ruse, të cilat kryesisht i vinë në ndihmë ushtrisë, janë bërë të shpeshta në Rusi që prej 23 muajsh, atëherë kur Putin urdhëroi nisjen e luftës me Ukrainën. Në nëntor të vitit të kaluar, ushtria ukrainase goditi një fabrikë ruse të barutit dhe një fabrikë raketash në një sulm të dyshuar me dron kamikaz. Rusia akuzoi gjithashtu Ukrainën për kryerjen e një akti të terrorizmit, pasi një termocentral u shënjestrua në një sulm me dron në tetor të vitit 2023 dhe muajin e kaluar. Një tren që përmbante municione nga Korea e Veriut u hodh në erë. Sërish dyshohen se e fshihen forca speciale ukrainase.
Terroristët në Somali sulmuan OKB, ata rrëmbyen një helikopter me ndime humanitare dhe morën peng 9 persona. Një helikopter i Kombeve të Bashkuara me punonjës të ndihmave humanitare është rrëmbyer nga grupi terrorist Al-Shabab, pasi u detyrua të bënte ulje emergjente në territorin që ndodhet nën kontrollin e grupit armatosur somalez. Punonjësit e ndihmës që ishin në helikopter tani mbahen peng nga grupi armatosur i lidhur me Al-Qaeda, i cili ka shkaktuar dhunë në Bririn e Afrikës për dekada. Sipas OKB-s kishte 9 pasagerë në avion, duke përfshirë personelin ushtarak dhe një kontraktor të palës së tretë. 6 prej tyre thuhet se janë marrë nga grupi, ndërsa 2 pasagerë kanë shpëtuar dhe mbetën të lirë. Referuar zyrtarëve po zhvillohen përgatitjet për një operacion për shpëtimin e tyre. Të gjitha fluturimet e OKB-s janë pezulluar përkohësisht deri në njoftimin e mëtejshëm, thuhet në deklaratë. Ndërsa detajet e tjera, duke përfshirë kombësinë e personave në bord, mbeten të paqarta. Kjo vjen disa javë pasi Malim Ayman, një udhëheqës i lartë i një grupi militant Al-Shabab, që vepron në Somali dhe Kenya, u vra më 17 dhjetor nga një operacion i përbashkët ushtarak, midis forcave somaleze dhe amerikane. Gazetarët e televizionit që u sulmuan nga bandat kriminale në Ekuador dëshmojnë dhunën e përjetuar. Ata thanë se personat e armatosur e kishin goditur në përpjekje për të marrë kontrollin e televizionit dhe për të folur live në ekran. Banda kriminale që hyri në ambientet e një studio televizive në Ekuador donte që veprimet e saj të transmetoheshin drejt për drejt. Gazetarët e mbajtur peng nga personat armatosur tregojnë për mediat se si agresorët e rritën të marrin nën kontroll kanalin televiziv. Në orën 14:10 dëgjuan për leshje jashtë studios. Në kufje producenti na tha se duhet kishin kujdes, sepse disa njerëz po hynin në ambientet e brendshme të kanalit dhe po na sulmonin. Menjëherë pas paralajmërimit, personat armatosur përpoqën të thyejnë dyert e studios, të cilat janë pothuajse të blinduara, që të thoshin se çfarë donin. Ata donin që ne të ishim drejt për drejt. Edhe pse fatmirësisht nuk ishte viktima, gazetarët thanë se jo të gjithë shpëtuan pa u dëmtuar. Kur më në fund hynë brenda, na kërkuan që të dilnim në transmetim. Ata na thyen. Megjithatë mund të them se ishim vendosur në një vend të sigurt. Gjithsesi njëri nga kameramanët u qellua, një tjetri u thye krahu, ata qelluan me armë. Policia ka arrestuar 13 persona të armatosur që pushtuan studion televizive. Presidenti i Ekuadorit Daniel Noboa shpalli një konflikt armatosur të brendshëm, duke urdhëruar forcat e sigurisë të neutralizojnë grupet kriminale të akuzuara për përhapjen e dhunës ekstreme në kombin e Amerikës Latine. Më shumë se 130 punonjës të burgjeve po mbahen penga të burgosurit në 5 burgje. Rrugët janë kryesisht boshqë nga e marta, qindra ushtarë përfshirë tanke, po patrullojnë rrugët e Guayaquil dhe kryeqytetit. Sven Goran Eriksson ka bërë një rrëfim prekës dhe shokues, teksa ka treguar se vuan nga një tumor dhe se i ka mbetur vetëm pak kohë për të jetuar. Suedezi 75 vjeçar është një nga emrat më të njohur të treningut në futbollin botëror. Është një nga emrat më të njohur të treningut, ndërsa për një periudhë të gjatë ka patur një vend në Olimpin e futbollit ndërkombëtar. Tani në moshën 75 vjeçare, Sven Goran Eriksson ka bërë një rëfim sa shokues aq edhe prekës, duke zbuluar se vuan nga një tumor në pankreas dhe se i ka mbetur vetëm pak kohë për të jetuar. Të gjithë e kishin kuptuar se nuk isha mirë dhe dyshonin se ishte kancer dhe ashtu rezultoi. Duhet të luftoj sa të mundem, në rastin më të mirë kam edhe një vit jetë, ndoshta pak më shumë. Në rastin më të keq, më pak, askush nuk e di me siguri. Por trajneri suedez nuk ka ndërmend të dorëzohet sëmundjes, ashtu si në karrierën e tij, do ta sfidoj atë deri në fund.
Dua të jem pozitiv dhe të shoh gjërat në mënyrën më të mirë të mundshme, nuk dua të humbas menjëherë të sfidë, megjithëse është më e vështira në jetën time. Gjithsesi, dua të nxjerr diçka të mirë edhe nga kjo eksperiencë. Sven-Göran Eriksson nisi karrierën si trajner në Suedi, ndërsa me Göteborg fitoi gjithçka në futbollin vendas. Të njëjtën gjë bëri edhe te Benfica në Portugali dhe Lazio në Itali, duke e fituar dhe disa trofe europian. Po ashtu, Eriksson drejtoi për 5 vite, nga 2001 deri në 2005 në Brezinar të kombëtare së Anglisë. Tekniku suedez përfundoi karrierën në 2019 në pankinën e Filipineve, ndërsa tani do të luajë ndeshjen më të rëndësishme dhe më të fortë të jetës së tij. Pasi ABC News publikoi rastin e një familje me 10 fëmijë në Fier, një sipërmarrës shprehu dëshirën për t'i ndihmuar. Mjeku dentarja takoi familjen dhe u premtoi ndihmë ushqimore për një vit. Është Resti, Muhameti, Gjergji, Anila, është Joana, Jonela, është Beçari, është Besiana, është Floriani. Ida Jeti po përmend emrat e 10 fëmijëve të tij. Bashkë me Katerinën, bashorten janë bërë prindër për herë të parë në moshë fare të re. Pak ditë më parë, ABC News solli historinë e familjes nga Levani, të cilët me sakrificave dhe vështirësive porrisin plot 10 fëmijë. ABC News vjen sërish pranë familjes së madhe të Ida Jetit dhe Katerinës, por këtë herë vjen për të dhënë atyre një lajm të mirë. Për një periudhë 1 vjeçare, familjes së madhe në Levant të Fierit me 12 anëtar nuk do t'i mungojnë ndihmat ushqimore. Doktor dintari, administratori i klinikës Endeta Dental, ndërmori nismën për të ndihmuar familjen e Ida Jetit me pak ushqimore për 12 muaj. Sytë Katerinës dhe Ida Jetit përcjellin mirësi dhe mirënjohje. Respekt. Ju faleminderit për ndihmat që na dhat. Më shumë për fëmijët. Edhe Zoti ju ndihmoft dhe ju mbar zi ju dhan Zoti. Shumë faleminderit dhe respekt e për ju. Mjeku dintarja premtoi jo vetëm ndihmë ushqimore për familjen e madhe të Ida Jetit, por çdo shërbim dentar që gjithë secili prej tyre mund të ketë nevojë, do t'i kryen falas në Endeta Dental. Faleminderit shumë që më keni sër këto ndihmat. Faleminderit dhe atyre që na dha dhe këto. Të rrisësh 10 fëmijë nuk është e lehtë. Motriturit e kanë lënë pas fëmijërinë dhe më të vegjlit nuk kanë lodra si bashkëmoshatarët. Mjeku dintarja u premtoi të 10 fëmijëve se nuk do mungojnë veshje dhe lodra që do gëzojnë ditët e tyre. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Më tepër njoftoj të klikoni në webin tonë abcnews.al për gjetura të tjera zhvillime, gjithashtu mund ta ndiqni në radio në frekuencën 105 FM. Linda Karadaku vjen orën 16:00, qëndroni me ABC.